jam në 2026, ja 2025, në para ndrimit të viteve 2026, Shtërpca dhe në Ferizaj. Ndrimin e më të moteve, si them, ndrimi e 2025, si shifet në Shtërpcë, banorët ka lëvizje pak më të madhe dhe kerret që shkojnë në Brezovic, që është bërë Brezovica qendër turistike. Raportoj gjithçka nga kjo që shifet. Pra, kalimi nga Shtërpca, si duket komuna jonë. Pra, si shifet komunikacioni është i dendur, pak a shumë. Pra, tash jemi te kalimi i Shtërpcës, përfundimi se të vazhdojmë me për Bitinja. Sa, okay. Së kemi apo, tash jemi një pjesë e Bitinjës ulët. Pra ngalojmë këtu nga Kotovusha, mendoj që një ditë do të shkoj në fshatin Kotovush, të jem aty i pranishëm. Do me thonë afrohemi Kotovushës. Tash jemi të afruar këtu, jo se të përfunduar Kotovushën në rrugë. Tash e lëshojmë Kotovushën, afrohemi fshatit Drekoc. Tash afrohemi Drekovci, Drekovci të kemi dhe zyrën komunale që të pa. Afrohemi Drekovci, zyrën komunale që i takon pjesës tonë në Firaj, Brod dhe ke pjesa që është në Kashtanjë dhe Viq, Izhancë. Dhe kemi në zyrën komunale dhe më të kri punë. Kemi të qendra Firaj, restorant Firaj që ka arritur shumë dhe si vend që kemi zhvillime si pika jo në vetmi është më Firaj shumë. E kemi edhe një pikë tjetër, e kemi të Brodi shumë, tash të shumë më vonë. Një reklam kualiteti për gjenerata. Dhe këtu kemi kontrollën policore, kontrolla policore që i kontrollon edhe. Ke afrohemi këtu të flia që ka mete një flia ta, flia të Firaj, nuk e di atë njerëz ka më flia që kemi flia, kemi flia. Pra afrohemi urës së Hekurit, në përtasha i një ura Hekurit, që duket ura Hekurit, rruga që shkon, e rruga që lidh me Mane, Lezhë, Bradë, rruga Enver Haziri. Të afrohemi edhe pak të lapidari, që mund të lapidari kalimi i rrugës të më thonë. Po. Kalimi nga lapidarët dhe përshëndetje pak më naltë të gjonat e Lezajt, po, ja. Tash vim të Brodi, ura Haxhiut, të me thonë qendre e dytë për pos Firaj, se kemi edhe të Brodi të ura Haxhiut. Është një qendre e vogël që zhvillohet me të ardhmen. Këto është pra, kemi në Shkëmbit, kemi pjesë të mineraleve që janë nxjerrë më përpara, që nuk do të flas, në kromin. Të me thonë tash jemi të Carajt, ha, pa Carajt, ashtu, pak, pa me shkojmë. Pa. Ka, afrohemi këtu, përfundoj rruga Ahmet Kaçiku, dhe tash bëhet ndarja e komunës e vjen komuna e Kaçanikut. Tash jem në komunën e Kaçanikut, tash jemi në vendin në ku vin nga Dajtë dhe kemi Bajnica e Poshtërme. Sa afrohem të restorant Trojet, Troja, po që thojnë të Bajnica këtu, në ta më shifet një qendër e re të krijuar tonë. Vim në Bajnicë, mali të që janë në rruga këto, malet e reja, po që thënë, shka unë të me kesh pak, ku kujtot nuk e di kjo një mal picraka, picraka. Pak Ferizaj që i pila. Çka pash ma karakteristike që nuk i tizoj, është një njeri që më bënte mbledhën me tondet të shisheve, po të më që janë të shitura, të më shumë një ide e mirë, që më të pastrimi natyrës që bëhet. Që dhe me thonë tash jemi ende në komunë e Kaçanikit, më larg shit komuna e Ferizajt. Pra tash ende jemi këtu në komunë e Kaçanikit, në diku ndarja komuna, dhe më thonë. Edhe pak po mendoj përfundon Bajnica dhe vjen Gaçka, po, ju dini më mira. Pra tash po afrohemi edhe pak Gaçkës, a. Anë pak ngjyrat nuk janë së gjimra, ngjyrat pak të zymta si jetojnë nuk ka burë, po, si do qoftë orë një reportazh deri në Ferizaj. Ja, jam të pëtjonit komplejnë dha. Po t'jam a numrat. A, pa Gaçka, Gaçka, pak nuk shihet mirë, ama është Gaçka. Fakt, jemi po bënde ngrem, nuk e di. E kemi një fjalë shumë të mirë, pja përsëris, çka do të thani? Se thon han Gaçk edhe ngrema. Çiqa, kjo me të kjo fjala. Ajde, greme, greme, jemi tash pa. Tash pa afrohemi Ferizajt, apo nuk e di, apo dogana, të doganat e Ferizajt. Rëtë mbetet qëto dhe kam edhe një shprehje të në masane t'jap tregoj që kam e në Sadiku. Publiku jam do t'jo kujtoj një thone të mia që kemi këtë thonë e vjetër është më që përdjës që ha humora nuk i kam nduar. Han në Gaçkë edhe në Greme. E këtë të Miniri me më thonë, dhe Miniri han diaspore edhe në Fjeraja. Ka qa dhe bëj. Ha, e më së marrë të një akt. Shini të gutë, thot pas Miniri, ja. Të më dhe kjo është një herë përsëris. Dhe Miniri në këtë zgjidhje, hangra më dhe hangra, hangra në diasporë, këtu nuk hangra më. Të më thënë, hangra, hangra në diasporë. Ndrime të më të më të njëri përshëndes publiku jem dhe uroj shëndet. Po afrohen Ferizajt. Më është një nga incizimi e rrugës time që ishte në Firaj dhe e po incizimi ndi fillonte nga komuna e Rështepës, në Rështepës dhe do në përfundon në Ferizaj. I kem edhe pak për fil, për afrohemi Ferizaj dhe diçka desha të flas për veti, jo rrohat apo si rrohat. Miniri ka hangër shumë mot në diasporë. Do më thonë kemi të pa dëman, dhe kjo që kem hangër moti është mot që më. Po nuk ka vitamina, po. Si thojmë na nuk e kam studiuar në laborat e mia, po mendoj për pak kohë do të ndalem me hangër mot. Mm. Jam tash me linje, kam përfunduar fushatën time zgjedhore për krajet. Dhe një herë që nga Ferizaj ju uroj shëndet në vitin 2026, Miniri shëndet. Dhe mirë se vjeni në kanal të erdh apo nuk erdh. Jo me pres, nëse kam kohë, kthej komente, nëse nuk kam kohë, nuk kthej komente. Komentet që bëjnë ndarje dhe ndasi kombëtare janë të bllokuara ato njerëz, ato njerëz të keni kujdes, nuk i tham veti e shkruni sa të një shkruni, po se se qos janë të vrashta që bëjnë ndasi, ndasi dhe përçarje, Do më thonë janë të bllokuar, kjo që është deviza ime, deviza ime nuk është e njëjtë sikur deviza tjera të mediave që kemi buzhalën apo dikush tjetër që i bëjnë vetëm nxitje të njashme dhe shumashme. Nxitjet e njashme dhe shumashme që kanë bërë përçarje kanë shkuar në favor të Albin Kurtit, Miniri prapë se prapë mbetet kundra Albin Kurtit. Do më thonë është i zgjedhur jem i mbajt nga Bedri Hamza, që të ban Bedri Hamza nuk e di, nuk i përzin, apo kjo është në Ferizaj. Një edhe në Ferizaj dhe këtu e ndalë incizimin pak po qetësona në një kafe, kaloni bukur, ditë mirë dhe urime e vitit 2026.